Bismillahi Rrahmani Rrahim Elhamdulillah Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ba'd Me emrin e Allahut të gjithëmëshirshmit, mëshiruesit, falënderojmë Allahun Zotin, krijuesin e botrave, mirësitë, bekimet, mëshira e Zotit qoftë mbi të dashurin e tij dhe të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. O Allah o Zot, ne nuk kemi dije tjetër përveç se asaj dije që Ti na ke dhënë, Ti je i Gjithëdituri dhe Ti je i Urti. O Allah o Zot i gjithësisë, na mëso neve dijen e dobishme, na bëj dobi me dijen që na mëson dhe na e shto o Zot diturinë dhe urtësinë. O Allah o Zot, na njih me të vërtetën dhe na bëj pasues të vërtetës mbasi ta njohim atë. O Allah o Zot, na njih me të pavërtetën, me të kotën, dhe na largo prej saj mbasi ta njohim. Lus Allahun, Zotin e gjithësisë, që dija që ne marrim dhe japim të jetë argument për ne dhe dëshmi kundër nesh dhe avokati jonë ditën e Kiametit. Atëherë po fillojmë inshallah taala me pyetjet të cilat kanë ardhur, ndërkohë që nëse vëllezërit kanë pyetje, në moment mund të bëjnë pyetje thjesht japin shenjën duke ngrit dorën edhe mund ta bëjnë pyetjen pa merak. Atëherë le të fillojmë, thotë kemi gjetur në një faqe që thotë si më poshtë vijon. Kujdes ndaj tre gjërave. E para, kur bëni dush mos i lini flokët nëpër dysheme, flokët krijojnë një fushë magnetike dhe mund të tërheqin xhindët afër jush. Larg budallenjve. Normalisht që flokët nuk bën me i lënë se është çështje higjienike, ok. Po fushë magnetike dhe tërheqin xhindët këtu fillon çmenduria ose skizofrenia njerëzore. Kujdes thotë se tërheqin xhindët, se çfarë lidhje kanë flokët me xhindët? I bie që berberat jenë të mbushur me xhind të shkretët, se aty vetëm flokë ka. Kështu që larg budallenjve se ju shkatërrojnë ose ju si thotë ju infektojnë jetën. E dyta thotë mos urinoni në vendin ku bëni dush, kjo mund të shkaktojë hutim. 1. Harresë. 2. Vështirësi në të folur. 3. Dhe nervozizëm. 4. Normalisht që ka ndalesë që s'bën që të urinohet në vendin ku lahet njeriu. Kjo është e saktë. Deri këtu ka hadith. Po kjo pjesa tjetër pastaj hutim, harresë, vështirësi në të folur, nervozizëm, kjo është budallallik dhe s'ka për të asnjë lloj argumenti. Dhe fatkeqësia më e madhe është se personi që ka një faqe që me sa duket E maka veten dhe për hoxhë ky tipi. Inshallah ja çojnë përgjigjet e mia dhe shpresoj që mos t'i përsërisi mo këto muhabete se nëse i përsërit, unë herë tjetër do ta nxjerr faqen e tij kështu që njerëzit t'i largohen faqes tij. Këtë herë po e mëshirojmë. Kështu e kemi ne. Të mëshirojmë një herë, dy herë, tre herë, pastaj pastaj të telendisim. Tjetra, kur thotë kur bëni dush, merrni gusël dhe pas guslit lani këmbët me ujë të ftohtë para se të dilni. Kjo është synet dhe shërben si ilaç për sëmundje. Deri tek larja e këmbëve është në rregull. Me ujë të ftohtë, një, dhe shërben si ilaç, dy, s'ka argument, pavarësisht se faktikisht është mirë që njeriu mbas dushit me ujë të ngrohtë ta bëjë një shpërlarje kur i thonë me ujë të ftohtë. Po mos e paraqit si është mirë apo është synet. Është e vërtetë që mbas dushit, nëse veni është baltë, është mirë me la komët. E nëse veni është si dushet e sotme, nuk ka nevojë me i la komët. Po nëse dikush e bën, nuk ka problem. A shërben kjo ndoshta mirë? Okej, po mos e bëj fe. Ka shumë gjëra të dobishme në jetë që i vërteton shkenca, që i vërteton mjekësia, nuk është e domosdoshme patjetër t'i kthejmë në synet. Çfarë është e mirë shkencërisht apo çfarë është e mirë le të themi për shëndetin e njeriut, s'ka lidhje. Nuk është kusht patjetër çdo gjë duhet t'i japim patjetër ngjyrë fet, fetare, kështu që i them këtij zotnisë me S dhe H, Mos bëj mo kshu muhabetesh se do të dalim me emër. Okej, vazhdojmë. E pata një pyetje, pra kam një pyetje në lidhje me një hadith që thuhet melaqja, meleku, engjëlli, nuk e shkruan mëkatin gjynahun e njeriut, po pret 6 orë se mos po pendohet njeriu. Thash ta di a është e vërtetë? Po, e vërtetë është, hadithi i saktë. Kur njeriu bën një mëkat, Kemi ne dy melajke që shkruajnë të, të mirat e robit dhe të këqijat e tij. Në momentin që njeriu bën një gjynah, merr meleku, engjëlli, për ta shkruajt i të majtës, me e shkrujt gjynahun e tij. I thot meleku i djathtës, prit, se ndoshta pendohet. Dhe nuk shkruhet gjynahu 6 orë. E nëse njeriu pendohet gjatë kësaj kohe, i fshihet. Pra nuk i shkruhet fare. Mas gjashtë orësh shkruhet gjynahu i tij. Po mirë nëse shkruhet mas gjashtë orësh, a shuhet? Mund të fshihet? Po mund të fshihet, si? Me pendim. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Inna Allaha yabsutu yadahu bil layl liyatub musi'un nahar wa inna Allaha yabsutu yadahu bin nahar liyatub musi'ul layl. Allahu shtrin dorën e tij natën që të pendohen ata që kanë bërë mëkate ditën dhe Allahu e shtrin dorën e tij ditën për të bërë më, për të për t'u penduar ata që kanë bërë mëkate natën. Kështu që gjithmonë njeriu ka hapësirë për t'u penduar. Po dallimi ku është? Dallimi është se këtu 6 orë nuk shkruhet. Mas 6 orë shkruhet, a ka mundësi të pendohet njeriu? Po ka mundësi. A ka mundësi ta fali Zoti? Po ka mundësi. Nëse një hoxhë, domethënë nëse një hoxhë mirret vetëm me Kur'an, hadithet nuk i beson dhe thotë hadithet janë të rrejme, se nuk janë prej Zotit, por janë prej njerëzve, janë shkruar 250 vjet mbas Muhamedit alayhis salam. Pi jush, pra prej prej jush. Kam dëgju se këta janë kuranista, pra i quhen kështu kuranista, po s'kanë lidhje as me Kur'anin. Pra nuk janë musliman dhe nuk bën të falësh mas këtive, po, e saktë. A është kjo e saktë? Po, e saktë. Nëse ekziston ndonjë imam i tillë që thotë unë pranoj vetëm Kur'anin dhe s'i pranoj hadithet, nuk lejohet ma, me u fal mas këtij imami, se ky është qafir në Kur'an, në hadith, në pejgamber alayhi salatu wasalam, në Zot, në Islam, në gjithçka. Mohimi i hadithit është mohimi i Islamit. Mohimi i hadithit do të thotë që mos të jesh musliman. Pavarësisht se robi thotë jam e ku dëgjon etj etj. Kështu që nëse ka imam të tillë, janë dy gjëra obligim. E para, mos me u fal mas këtyne, absolutisht, dhe e dyta duhet me njoftu institucionet. Se nuk ka institucion në Ballkan, prej institucioneve islamike që drejtojnë islamin, si Bashkësia Islame e Kosovës, si Meshihati i Maqedonisë, si Komuniteti Musliman i Shqipërisë, si Meshihati i Bosnjë Hercegovinës, si Meshihati i Malit të Zi, nuk ka meshihat në botë që të pranojë një imam të tillë, pasi në të gjitha mendimet, shkollat, opsionet islamike, ky grupim është mohues i Zotit dhe i Pejgamberit alayhis salam. Ky grupim janë qafira. Kështu që nuk lejohet me u fal dhe duhet denoncuar. Duhet denoncuar. Dhe ky imam, qofse xhemati është kompetent dhe është impakt, duhet ta ndalojnë këtë imam nga hyrja në xhami. Sepse falja e namazit nuk ekziston në këtë formë, siç e falim ne në Kur'an. Kështu që ky kuranist që bëhet imam për njerëz është lekist. Sepse me besimin e tij s'ekziston ky lloj namazi që falim ne në Kur'an. Dhe në përgjithësi këta janë ose njerëz që kanë agjenda të caktuara për të bërë përçarje mes muslimanëve, një. Dhe kjo është shumica e kuranistëve në botë. Dy, ose janë viktima, njerëz që janë me të meta dhe kanë rënë viktima, ose njerëz që kërkojnë famë dhe tërheqje vëmendje, ose njerëz që, domethënë, paguhen për këtë punë. Siç është rasti i këtij imamit këtu. Ky e bën për pare gjithçka. Për këtë arsye duhet që xhemate të tilla të bëhen një edhe i thonë imamit, siç ka thënë populli, ndalu bek se ka hendek, pra nuk duhet ta lejojnë këtë lloj imami të futet në xhami. Dhe duhet ta bëjnë problem dhe duhet ta ngrejnë problemin e tij në polici, duhet ta ngrejnë problemin e tij në komunitetin musliman apo në meshihatin apo në bashkësinë islame apo në myftininë apo në. Kudo që të jetë, nuk ka institucion fetar në botë islam që të pranojë që njerëz të tillë të udhëheqin faljen e muslimanëve pasi këta nuk e pranojnë këtë lloj falje, sipas tyre kjo lloj falje nuk ekziston, për këtë arsye është haram me u fal mbas tij dhe namazi i falur mbas tij është i pavlefshëm. Namazi që falet mbas një kuranisti është i pavlefshëm, sepse është mohues i Kuranit. Inshallah teala unë kam bërë nijet kur të kem kohë, se kam pas pak angazhime, do të përmend 300 argumenta se si një kuranist është mohues i Kuranit. Po inshallah teala kur të kem pak liri kohë, se argumentet i kam gati kur i thonë. Klikova në internet për dua për t'u martuar me personin që do dhe gjeta këtë dua. Hajde ta shohim. Ja, hajde. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur 565 herë dhe në final thotë në final Allahu do të martojë me atë që do. U zgjidh, u zgjidh problemi. Mashtrim, gënjeshtër, rrenë. Ajeti s'ka lidhje fare. Thuaj, erdhi e vërteta nga Zoti juaj, kush të dojë të mohojë, kush të dojë të besojë. Se çfarë lidhje ka kjo punë me martesën? Prandaj dhe ne themi gjithmonë kujdes nga e merrni fenë. Se siç e thotë këtu. Recito thot ajetin 29 të surës El Kahf, Kehf pra, thuaj të vërtetën që erdhi nga Zoti juaj, kush të dojë të besojë, kush të dojë të mohojë, pra e ka shkruajt kështu latinisht. Wa qulil haqqu min rabbikum faman 565 herë, 565, se mos e thu 564 ose 566, 565. Në final thotë Allahu do të martojë me personin që ti do. Po në qoftë se është një gocë për shembull që e duan 7 veta prej herë dhe e knun të 7 këtë 565 herë. Ose është një çun që e duan 10 goca prej herë. Edhe të 10 gocat e knojnë këtë ajetin. Nga 565 herë. Këta nuk ka kush i arreston. Nuk ka, duhet të ketë, duhet të ketë një seksion të veçantë në prokurorinë e shtetit ose në policinë e shtetit që quhet manipulatorët ose mashtruesit në emër të fesë. Dhe çdo njeri që mashtron në emër të fesë, pra le të themi, komuniteti musliman shqiptar, komuniteti ortodoks, katolik, kush manipulon në emër të feve, t'i ngrihet denoncimi nga komunitetet fetare dhe të arrestohet. Sepse ka ligj që kush shpif, çaj not, ka për të, si me thënë, procedurë. Kush, si themi, shan dikë, ofendon dikë, ka për të ligj. Duhet të ketë edhe për fenë ligj. Kush shpif në emër të fesë, duhet arrestuar. Edhe sikur të ma lejnë mu këtë seksion, pasha Zotin e madh, i kisha pastru mirë. I kisha pastru mirë për për 6 muaj e kisha mush burgun plot vallaj bilaj, për Zotin. 7 vjet, 8 vjet, 9 vjet, 6 vjet, 5 vjet. Rrasi aty mrena t'ju vinë mend, e kur dalin jashtë pastaj nuk flasin më. Shpeshherë dëgjoja nënën që kur kam qenë e vogël më tregonte se si shkonte e ja merrte fëmijët e nuses axhës e ja ushqente pra me me gji. A e kam të lejuar të rri unë përpara tyre me shami? Edhe vetëm ata që ka ushqyer nëna ime apo të gjithë? Gjidhënia funksionon vetëm për fëmijët që kanë pirë gji me fëmijët e nënës tek e cila ka është pirë gjiri. Pra, le të themi, për shembull le të themi, Muhamedi ka pirë gji, le të themi tek Fatimja. Muhamedi është vëlla gjiri me të gjithë fëmijët e Fatimes. Dhe fëmijët e Fatimes, djem ose vajza, janë vëllezër dhe motra të gjirit të Muhamedit, po jo vëllezërit dhe motrat e Muhamedit. Vëllezërit dhe motrat e Muhamedit jo. E qartë? Pra, për shembull, kemi një vajzë e cila quhet, le të themi, Aisha. Aisha ka pi gji tek Fatimja. Tani Aisha është bijë gjiri e Fatimes, të gjithë fëmijët e Fatimes, djem edhe vajza, janë motër dhe vëllezër gjiri të Aishes, po jo vëllezërit dhe motrat e Aishes, vetëm Aishja. E qartë? Kështu funksionon. I vetmi kusht është që pirja e gjirit të ketë ndodhur në kohën e pirjes qumështit. Se ai mund të ketë pi gji për shembull tek nëna tjetër kur ka qenë 5 vjeç, s'quhet. Do të jetë në moshën 2 vjeçare, pra derisa s'ka arrit fëmija moshën 2 vjeçare dhe Edhe nëse ka kalu dy vjeçar të jetë ushqimi i tij kryesor qumështi. E nëse kalon kjo moshë pastaj apo fëmija ushqehet dhe me gjëra tjera po qumështin e ka si relaks, jo që pin për t'u ushqyer me të, atëherë nuk quhet më. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë yahrumu min ar-rada'ati ma yahrumu min an-nasab merr qumështi i gjirit gjykimin e gjakut merr qumështi i gjirit gjykimin e gjakut pra ky fëmija këtë grun e ka për nënë gjiri burrin e saj e ka për babë gjiri vëllain e burrit kësaj e ka për xhaj gjiri babën e burrit kësaj e ka gjysh gjiri Vëllain e Fatimes e ka dajë gjiri. Domethënë, Aishja për të gjithë këto është mahrem. Dhe mund dali përpara këtyre pa shami. Sepse gjaku, si me thonë, qumështi bën atë që bën gjaku. Qumështi bën atë që bën gjaku. Kështu që Aishja takohet me të gjithë fëmijët e Fatimes. I ka për vëllezër dhe i ka për motra. Dhe ata e takojnë të gjithë Aishën. Meqë i morëm si emra. A lejohet që burrat të mbajnë një byzylyk prej platini? Burrat mbajnë vetëm unazë, orë, syze. Asgjë tjetër nuk mbajnë burrat. Asgjë tjetër nuk mbajnë burrat. Pasi bizhutë janë në natyrën femërore dhe Islami ka ndaluar që meshkujt të përngjasojnë me femra. Pra nuk është problemi i metalit se çfarë është, problemi është se nuk funksionon. Pra burrat mbajnë unazë ose gjëra të tjera të nevojshme, siç është ora, siç janë syzet, çdo gjë tjetër që i duhet, për shembull, ok. Ama gjëra kështu bizhu zbukuruese përveç unazës, jo tek meshkujt. Kisha një pyetje çfarë tregon kur të vjen laraska në dritare? Se ka thërrime. Ka thërrime aty dhe vjen. Asgjë për t'u shqetësuar dhe asnjë lloj trembje, asnjë lloj frike, asnjë lloj fobie, asnjë lloj besytnie. I ka ra për marrë me parku aty, ka parku, do iki prap, s'ka problem. A lejohet të thuhet për një të vdekur rahmetlija ose rahmetliu? Po lejohet, nuk ka problem. Çfarë thosh? Az azabliu. Më mirë rahmetliu me i thon, çfarë me i thon shkret? Rahmetliu. Ama duhet të jetë musliman. Se po qe qafir, s'mund t'i thosh rahmetliu. Qafirit i thuhet zahmetliu. Pra nëse për besimtarin themi pastë rahmet, për qafirin themi pastë zahmet. E kuptuat? Pra nëse dikush vdes si jo musliman, nuk lejohet me thonë i pastë rahmet shpirti. Po si thuhet? I pastë zahmet shpirti. Domethënë u zhyt tamam siç i takon. Isha në Turqi tek një hoxhë ku më kanë thënë se ai shëron. Ishalla nuk është si ai 2000 euroshit. Isha një hoxhë thotë ku në Turqi që më kanë thënë se ai shëron nëpërmjet Kuranit Kerim. Mirëpo, nuk ishte ashtu siç më thanë. Ai bonte hajmali. Dhe kur ia vunë hajmalinë gruas time, ajo, ajo u përkeqësua edhe më shumë. E mora hajmalinë dhe e djega në zjarm, pra në zjarr. Por kisha frikë ta djeg një letër sepse nuk e kuptova çfarë shkruan aty. Po këtë letrën që ka mbetur a mund ta djeg? Digje me bismillah. Digje me bismillah dhe larg këtyre njerëzve. Edhe mos ecni me llafet e njerëzve. A filoni po dërmon, ka dhon provë. Mos ecni me këto muhabete. Pyesni për njerëzit që merren me yshtje, siç pyesni për fenë. Siç pyet për fenë, kë pyet ti për fenë? Vallai unë pyes filan hoxhë. Shumë atë hoxhë pyete për atë person që të kanë thonë se filani është shumë i mirë. Ti shko pyet atë hoxhë. Sepse ky hoxha edhe po nuk e njoh ti, ça do të bëjë? Do të pyesi një hoxhë të ngjashëm me të derisa t'ia gjejnë burimin këtij personi. Ose do të thotë s'e njoh, fjala e hoxhës tat nuk e njoh, ty nënkuptoj tërhiqu. Mos shko. Sepse nuk luhet, nuk luhet me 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 gjënë më të rëndësishme që ne kemi, që është feja dhe besimi i njeriut. Nuk është puna për shembull që shkove e bleve diçka, s'doli mall i mirë e kthe prapë, i merr paret e ku dëgjon etj etj. Këtu është shkon në xhehenem ose del prej xhehenemi. Po të pyes, po në ditën e xhuma, si t'i plotësojmë 12 rekat 12 rekat fali ditën e xhuma, ku është problemi? Pejgamberi sa selam ka thënë, kush i fal 12 rekat në një ditë natë. Po si ta bëjmë xhuman? Hajde t'i numërojmë. 2 për sabah. Në rregull. 8 duha. Sa të dush para xhumaje. 2 mas xhumaje. 4 para ikindie, 2 para akshamit, 2 mas akshamit, 2 mas jacije, sa të dush në darkët, sa u bon? 100. Ja po do këtë 12-shën, 2, 4, 2, 2, edhe 2, 12. Po xhumon. Nuk e ka përcaktu, thotë, kush fal 12 rekat në një ditë natë, s'e ka përcaktuar se cilët janë. Qartë? Ajde, bismillah. Çfarë janë këto? Namazi i muajit Muharrem. Ndoshta e ka kap, po s'e pat kap s'ka problem. Hajde ta shohim çfarë thotë. Namazi nafile i muajit Muharrem. Hajde ta shohim çfarë thotë. Falet midis akshamit dhe jacisë. Domethënë je i lirë brenda muajit Muharrem. Po ha? O Allah, po bëj nijet me fal namaz për kënaqësinë tënde në qoftë se i kam hyrë në hak ndonjërit prej komshive të mi ose ndonjërit prej vëllezërve të mi të fesë ose çdo njeriu. Për shlyerjen e këtij haku, Allahu Ekber. Në rekatin e parë këndohet El Fatihaja, Ajeti Kursi dhe 11 herë Suratul Ikhlas. Mhm. Në rekatin e dytë këndohet Fatihaja dhe 10 herë Suratul Ikhlas. Mhm. Në rekatin e tretë këndohet Fatihaja dhe Surja Tekathur dhe 11 herë Suratul Ikhlas, po. Në rekatin e katërt këndohet El Fatihaja dhe 10 herë Surja El Ikhlas dhe në rekatin e pestë këndohet El Fatihaja dhe 3 herë Surja Kafirun dhe 11 herë Surja Ikhlas dhe në rekatin e gjashtë këndohet El Fatihaja Dhe 10 herë surja Ikhlas. T'raftë plasja, t'raftë. Ti që e ke thonë këtë kët, kët sajesë, ti që e ke shpik këtë bidat në islam, u shufsh. Nuk ka gjë më të rëndë se sa të shpikësh në fenë e Zotit. Ç'është ky namaz vëlla? Thot, fal këtë namazin kujt i ke hyrë në hak? E la me të gjithë, komshit, muslimon dhe jo muslimon. Kujt i ke hyrë në hak, fal këto 6 rekat, ke vjedh, ke ke bo, ke i ke 6 rekat i shlyn. Këta nuk ka kush i arreston. Pasha Allah. Vallaj bilaj për Zotin. Vallaj bilaj. Të ketë institucion këta njerëz denoncohen, pra që të funksionojë 100%, këta njerëz denoncohen dhe arrestohen gjithë. Shpifje vëlla. Këta njerëz po shpifin në emër të fesë. Pra logjika, mos u fut a ka argumente, po vetëm logjika siç e thot, siç e thot. O Allah, po bëj nijet me fal namaz për kënaqësinë tënde, shif, shif voj, voj lubrifikues. Qofse kam hyrë në hak ndonjëri prej komshive, nis me komshit. Je. Ose ndonjërit prej vëllezërve të mi të fesë, nëse ja kam fut muslimanëve në fjalë. Ose të tjerëve, nëse ja kam fut tjerë. Pra, nëse ja kam fut komshive, një. Nëse ja kam fut vëllezërve të fesë, dy. Nëse ja kam fut të tjerëve, gjashtë rekat, që e kanë çik vështirë apo s'ka problem. I mëso robi këto, tak, ec, tjetri, vitin tjetër, futi namaz Muharremi. Edhe vit për vit ka i namaz Muharremi, e në del ke Ali Demi. S'ka më, nuk ka kush i... Keni thonë në një nga ligjëratat e kaluara për namaz tobe që nuk ekziston. Pyetja është bërë për namaz istigfari. Namaz istigfari s'ekziston me këtë emër. Ndërsa salatu tobe po ekziston. Pra, nëse dikush bën gjynah apo mëkat fal dy rekat tobe. Pra, i pendohet Allahut me këto dy rekat, edhe kjo është e saktë. Ndërsa salat istigfari nuk ka. Edhe unë ngatërroj çik aty ka ajo, se mu kanë përzi të dyja. Thot pyetja e radhës, desha me të pyet se në ditën e xhuma, nga ikindia deri në aksham a është koha më e mirë me u lut që të pranohen lutjet? Po, është e saktë. Për këtë ka transmetim të saktë. Pra, ka një hadith që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam lavdron dhe vlerëson ditën e xhuma në krahasim me gjithë ditët e tjera. Në këtë ditë Allahu krijoi Ademin. Në këtë ditë e futi në xhenet. Në këtë ditë, më fal, Allahu krijoi Ademin. Në këtë ditë i ranë melajket në sexhde. Në këtë ditë Allahu e futi në xhenet. Në këtë ditë e nxori nga xheneti, në këtë ditë i pranoi pendimin, në këtë ditë e zbriti në tokë, në këtë ditë do të bëhet kiameti, s'ka ditë më të mirë dhe më të dashur te Allahu se sa dita e xhuma. Në të janë disa çaste ose kohë që kush i lutet Zotit në ato çaste, në ato kohë, Allahu nuk ia kthen lutjen mbrapsht. Tani dijetarët kanë dy Interpretime. Kur është kjo koha? Faktikisht janë nisë nga dy transmetime. Ka një transmetim që thotë kur ulet ligjëruesi ditën e xhuma, koha që ulet mes dy hutbeve, ajo të shfrytëzohet për dua. Dhe kjo ka hadith sakt. Ka një hadith tjetër të saktë që thotë nga akshami, ajo është koha e fundit e ditës xhuma. Koha e fundit e ditës xhuma kush është? Koha e fundit e ditës xhuma është cila kohë? Domethënë para akshamit, sepse në ezanin e akshamit futet dita shtunë. Kështu që koha mas ikindie deri në tani po se cila është kjo kohë nuk ka përcaktim, ka një transmetim që thotë ora e fundit e ditës xhuma, pra me kuptimin sa më afër akshamit. E rëndësishme është që është një kohë e mirë që duhet shfrytëzuar për dua edhe për lutje. A lejohet nëse të thret një i afërm me shku në mevlud? Varet se çfarë gjykon ti për mevludin. Nëse gjykimi yt për mevludin është që është bidat, siç themi dhe siç e dimë të gjithë, atëherë nuk bën që të shkohet në një diçka që është bidat. Nuk bën të shkosh në diçka që është bidat. Kjo është e fortë fare. E që na ka gjetë më burrë dhe jot. Nuk e di, a kap shife i çik, Habib? Ë? Ë? Është pak errët, ë? I ka vu ai xham që mos ta shoh vetëm se unë. Ai Habibi. Është e çuditshme. Tani unë nuk nuk e shqiptoj mirë fort anglishten, thot dua to prote protection from masturbation and porn. Me sa duket përkthehet në gjuhën shqipe, Duaja që të ruan nga masturbimi dhe pornografia, ëh, kështu ndoshta përkthehet. Ça ça t'u thosh këtyre njerëzve vëlla? Ë? Larg budalleve, po këta janë të marun fare po. Edhe ka pru një lutje arabisht, pa si shif si bëhet mashtrimi. Ky problemi është problemi i rinisë përgjithësi. E kanë problem. Martesa, gjonat, studentët, e tjerë, e tjerë. E thot, tak, kom përgjeti dua, thot që të shpëton një herë për gjithmonë. Tani i riu i shkret, si viktim, thot, a, thot, paska dua për këtë punë keni, kot kemi vujt. U gjet zgjidhja. Cila është duaja, thot, Allahumme inni eselukel huda, wat tuka, wal afafe. Duaja është e sakt, po s'ka lidhje me temën. Allahumme inni eseluke tuka wal afafe wal ghina. O Allah, kërkoj prej teje të më bësh të devotshëm, një. Më fal, të, të kërkoj prej teje udhëzim, një. Kërkoj prej teje devocion, dy. Kërkoj prej teje pastërti, pastërti pra të më ruash nga imoraliteti dhe kërkoj prej teje pasuni. Kjo është e saktë si dua profetike. Po s'ka lidhje me temën. Jo po thotë dikush si e mohon ti hadithin, ore zotëri, hadithi ka ardhur për temë tjetër, s'ka lidhje me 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 me, me këtë që ti trajton. Pastaj nuk është burrë, masturbim nuk është qameti më burrë, nuk është se del njeriu prej feje, kanë bërë masturbim sikur më qenë masturbimi imoralitet, sikur del prej feje njeriu po masturboi. Masturbimi është haram, nëse njeriu s'ka zgjidhje tjetër, shkolla, puna, s'mund të martohet, ku dëgjon etj etj, është një zgjidhje vëlla. Ç'të bëhet plasi? Po plas më shpërthen me i plas koka, i plas barku të shkret. Është fjala e Imam Ahmedit, se kujtoni se po e them nga xhepi im këtë, thotë hoxha mashallah modern. Jo më Imam Ahmedi, rahimehullahu taala ka thonë, nëse njeriu nuk i përmban, nuk e përmban dot veten e tij dhe ka frikë se mos përfundojë në imoralitet, lejohet. Po logjika o burri dheu tani kush s'ka zgjidhje tjetër, lejohet o burr. Pse më doni me na i bo çunat e ri gungaçë burr, doni me na i bo të paralizum. Ej zoti më. Alhamdulillah. Është shpirt, ke pyetje? Allahu të Lexova diku që me thanë, hajde ja, ça me thonë? Selamun qawlan min Rabbir Rahim, te krypa e gjellës, e me gatu atë është mirë, apo është ashtu siç thu ti larg budallejve, vallai larg budallejve. Siç them unë, larg budallejve. Selamun qawlan min Rabbir Rahim. Selamun qawlan min Rabbir Rahim është ajet kuranor. Po pse me ja thon krypës edhe me e gatu këtë krypën? Për këtë arsye merrni një rregull nga ana ime. Jo sa herë që të përmenden ajete apo hadithe të sakta mund të përdoren në formula jo korrekte. Për shembull, thoshte profesor Khalidi, Se për shembull ne themi, për shembull, ky ajet lexohet 7 herë, lexohet 3 herë etj. Ka njerëz që sjellin disa formula të reja, që s'kan as shembull të kaluar. Ka dy gjëra që përplasen. Fakti që në çështjet e yshtjes ka hapësirë të madhe, ça tha pejgamberi alejhi selam? E rëndësishme mos të jetë shirk. Yshtja është e hapur. Pra ti vetë mund të yshtesh njeri si Hajde ti Orion këtu po. Çka ke ti thotë Orion për shembull, sikur Hajde vëlla. Bismillahir Rahmanir Rahim. O Allah, o Zot i gjithësisë, ti që ke në dorë gjithçka, shëroje vëllain tim Orionin nga ky problem, nga ky siklet, nga ky hall. O Allah, ti ke në dorë gjithë e them unë 50 herë këtë punë vetë, a kupton? Pa më mësu kush, s'ka asnjë lloj problemi fetarisht. Pse? Sepse çështja e yshtjes është e lirë. Çfarë ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? T'ua tregoj çka ka ndodhur si ngjarje. Ë në Medinë, duke qenë se Muslimanët e Medinës ishin afër hebrejve, ishin të njohur me këto çështjet e yshtjes, se hebrejtë si njerëz fetarë e, e përdornin shumë yshtjen, frymën. Dhe këta që ishin në Medinë, edhe pse ishin idhujtarë, po kishin marrë traditën e hebrejve në ca çështje. Kur erdhi Islami, gjetën muslimanët që edhe Islami e njeh yshtjen. Edhe e përdorshin, domethënë gjetën një hapësirë kështu. Tha pejgamberi sa sem, asnjëri nuk duhet të bëjë yshtje pa dhënë provim tek unë. I ndaloi muslimanët që me bë yshtje. Erdhi i pari, tha, çfarë thu ti? Kështu, kështu, kështu. Ik tha. Ti çfarë thu? Kështu, ik. Kur i ngjoja 10 veta, po radha ishte bo goxha, tha rregullën. La ba'sa birruqa ma lem tekun shirken. Nuk ka asgjë se si e ysht dikë, e rëndësishme është mos t'i bosh shok Zotit, si këta që përmendin emra xhinësh e ku di unë etj etj. Tani, ok, kjo është një. Pjesa tjetër, vjen dikush dhe thotë, do m'u shëru nga kjo, lexoje Fatihan 41 herë. Tani, a ka problem fetarisht? Fatihaja për t'u shëru nga kjo 41 herë, apo s'ka problem? Kemi një përplasje këtu, cila është përplasja? S'ka gjë përderisa s'është shirk, e para, e dyta tani, na vjen një rregull me ca shifra dhe numra që nuk ekzistojnë në sheriat. Ça thoshte profesor Halidi? Thoshte nuk duhet me i zbatu këto lloj formulash. Edhe pse thotë është pse? Sepse thotë ka xhin dhe shejtan që bëjnë marrëveshje me magjistarët për ta kënuar ajet të caktuar ose sure të caktuar kaq herë me një formulë që nuk ekziston fare në sheriat. Pra është ndryshe kur unë e bëj vetë dhe nuk e përdor si ilaç ose si formulë për të tjerët dhe është ndryshe kur unë them dëgjo, do m'u shëru ti nga filan gjë, këno ajetin kaq të surës Tobe 215 herë. Këtu ka diçka që nuk shkon. E kuptuat vëllezër? Është ndryshe kur dikush lexon, s'ka si problem. Ama kur dikush përdor disa formula që s'kanë ekzistuar, E qartë? Prandaj dhe duhet me qenë shumë të kujdesshëm në këto çështje. Pra, kjo fjala këtu që i kënohet selamun kaulen min Rabbir Rahim, krypës gjellës dhe e gatu s'ekziston në Islam. Kjo fjala selamun kaulen min Rabbir Rahim thotë që mos zihen robët e shtëpisë. Arsyetimi. Fjala selamun kaulen min Rabbir Rahim, çfarë është? Fjalia që do të ngjojnë banorët e xhenetit prej Allahut kur të futen në xhenet. Paqja qoftë mbi ju, fjala e Zotit tuaj që është i mëshirshëm. Tani me kuptimin paqja, hudhja kripës, janë tu u zi ata tu u kacafit, një të hongër gjellën, groshën, o, qetësi tu u puth me njëri tjetrin. Këta s'ka kush i arreston. Si mund ta shtojë njeriu rriskun sipas Islamit? Kush e ka n'dorë rriskun? Allahu. Rregullo punët me Allahun. Vallahi bilahi pasha Allahun ta sjell Allahu nga s'e mendon ti. Wa men yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kush i frikësohet Allahut, Allahu do t'i japi rrugëzgjidhje për çdo gjë dhe do ta furnizojë nga nga rrugë që ai nuk i ka menduar kurrë. Ilaçi çelësi kush është? Devotshmëria. Wa law anna ahla al-qura amanu wattaqaw la fatahna alehim barakatin min as-sama'i wal ard. Sikur banorët sikur popujt të besonin Allahun dhe të ishin të përkushtuar ndaj Tij me devotshmëri, do të çelnim, do të çelnim, do të do të hapnim për ta bekimet e tokës dhe do të zbrisnim bekimet e qiellit. Sekreti kush është? Frika ndaj Zotit. Sekreti kush është? Istighfari. Sekreti kush është? Hallalli. Sekreti kush është? Mos i hyn hak tjetrit. Sekreti kush është? Rënia shpesh në salavat për pejgamberin alayhi salatu selam. Sekreti kush është? Jip, edhe pse ke pak, se ta kompenson Allahu se e ka premtuar në Kur'an. Sekreti kush është? Duaja dhe lutja. Nëse ti i bën këto shtatë gjona, me shpresë të Allahut, Allahu ka për të dhënë furnizim të bollshëm, po edhe nëse nuk është i bollshëm, ka për të mjaftuar ajo që ka për ajo që ka për të dhënë dhe ke për të qenë i kënaqur me atë që të ka dhënë dhe ka për të mjaftu. Ka për ta bo Zoti të begatë. Çfarë mendimi për, keni për femrat me shami që bëjnë TikTok? E kemi thonë, ne kemi kemi këshilluar faktikisht për këtë për këtë fenomen shumë negativ. Ne nuk e kemi problemin se femra del. Gjithë problemi është si del dhe cili është mesazhi që jep. Se nëse del me mbulesën e saktë islame. Pa bërë ndërhyrje. Si i thonë tualet? Po ka kanë gjetë emrin tualet, më vëlla. Jo, po si i thonë? A? Make-up, po kështu kështu, përdoret dhe fjala tualet. Po pra, po ka e kanë gjetë më vëlla. Tamam i bë tualet fytyrës. Se i dimë këto make-up në të këto gjona. Po e pra, s'bon me e bo fytyrën me tualet. Po e bëjnë thonjëza shumë. S'bon. Vendose shaminë ashtu siç duhet, mos bëj tualetin, pra me kuptimin e make-upit. Fol siç është për të fol, mos u përdridh, mos këno, mos këno kongë të pista. Ça sensi ka subhanallah një vajzë me shami kënon kongë të pista, kongë droge, kongë alkooli. Po për çfarë e man atë shami në kokë, pash Zotin e madh, për çfarë e man? Pse i bën të gjithë xhahilat të shfryjnë ndaj shamisë, ndaj islamit, ndaj muslimanës etj etj. Nejse, unë me çka kam parë komentet, shumica njerëz bëjnë dallimin. Shumica njerëz, ik more thonë se ti s'je musliman. Ik more çfarë muslimane ti ti je 1 2 3 4 5 15 20 30. Që pasha Zotin të isha unë, burri i asaj gruje ose vllai i asaj vajze. Ose babai, qoftë ajo nuk është e martuar për shembull. Po pasha Zotin në mod do të bësh, ore, edhe s'ke ç'të bësh kanjëherë, ose del del situata jashtë dorës, s'ke ç'të bësh valla, çfarë të bësh? Po e rëndësishme është që kjo është e ndaluar në Islam. Është e ndaluar. Kjo lloj sjellje kaq negative, kaq e ulët. Ky imazh kaq negativ që jepet shamisë së bekuar që mban femra në Islam, normalisht që është me pasoja shumë të mëdha. E këta njerëz, ose këto vajza, ose këto motra, në qoftë se nuk pendohen dhe nuk heqin dorë, për Zotin e madh, domethënë, nuk do ta kenë punën mirë tek Zoti, vallahi bilahi, për Zotin. Sepse imazhi i shamisë në popull është një imazh pozitiv, frymëzues, një imazh, një imazh, si me thënë, që ka një hije, ka një nur, ka një dritë, po me qenë degjenerim, edhe me shami n'kokë, edhe populli që s'ka lidhje me islamin, normalisht s'e pranon dot. E i kërë thotë që musliman që vetëm muslimane i thotë njoni nuk je ti. Kishte drejt. Sepse nuk është koncepti i shamisë në islam që me vuj, me vuj copë beze në kokë. Koncepti i shamisë në Islam do të thotë përkushtim ndaj Zotit, do të thotë devotshmëri, do të thotë devocion, do të thotë mos me bo asnjë veprim që tërheq vëmendjen e meshkujve. Qëllimisht se kështu, normalisht që femra ka për të tërhequr vëmendjen e meshkujve. Është normale, po me kuptimin që ti me e ngacmu situatën. Ky është koncepti i shamisë në Islam. Nuk është koncepti i shamisë në Islam, vër diçka në kokë e bëj çfarë dush ti se ke shaminë. Po jo më se shamia nuk është nuk është nuk është larësja e mëkateve të njeriut. Jo më valla, shamia është një obligim, kaq. Kaq është shamia. Kështu që Zoti ju udhëzoftë. Si duhet të reagojmë me njerëzit mendjemëdhenj në Islam? Si duhet të reagojmë? Lej mendjemadhësinë e tyne, se do thy qafën një dite. Si thonë shkodront, nëse do me mallku njeri, thuj, t'hyp vetja në qejf, se ka për ta thy dite qafën diku. A është kështu? Kështu e keni shprehjen? Po si është me theks shkodran, si është? T'u rrit mendja. E, e paskim, e paskemi, kështu bo në Shqipnia mesme, e paskemi, paskemi lidh me qefin ne, në Shqipnia mesme aty na ke qefi, aty e kemi pikën e dobët. Kështu që Shkodron thot vlla gen, Genti thot e kanë kështu thot, t'u rrit mendja. Nëse do me mallku njeri thot t'u rrit mendja. E rëndësishme ne nëse është njeri që ka besim, është besimtar, duhet me këshillu për hir të Zotit. Që vlla mos, sepse kjo bie ndesh me Kur'anin, kjo bie ndesh me hadithin e pejgamberit alayhis salam. Musliman dhe mendjemadh nuk shkon. Musliman edhe mendjemadh nuk shkon. Sepse musliman do të thotë modest, do të thotë i ulur para Zotit dhe i barabartë me njerëzit. Mendjemadhi nuk është i barabartë me njerëzit. Për këtë arsye tha Zoti në Kur'an, Allahu nuk i don mendjemëdhenjtë. Allahu nuk i don ata që ecin në tokë me mendjemadhësi, nuk i do Allahu. Pejgamberi alejhi selam tha, nuk futet në xhenet ai njeri që ka në zemrën e tij qoftë sa grimcë të vogël mendjemadhësie. Do të thotë që është gjë e rëndë mendjemadhësia, nuk nuk mund të funksionojë. Për këtë arsye ka një hadith tjetër që thotë të mbajturit me të madh është është çfarë? Një cilësi prej cilësive të Allahut. El mutekebbir, ai që mbahet me të madh. I takon Allahut me u mbajt me të madh. Po ti Njeriut nuk i takon me u mbajt me të madh, sepse edhe nëse ka diçka më në dallim nga tjerët e ka nga vetja apo e ka dhënë Allahu. E ka dhënë Allahu. Si mund të bëhesh ti mendjemadh me diçka që s'është e jotja? Çdo gjë e ke prej Allahut. Kështu që thjesht me i këshillu. A mund të lutet, thotë, një musliman për vëllezërit e tij që Zoti ta martojë atë nëse është beqar? Po. Mund të lutet, po kam hall thotë se melajket bëjnë dua. Thonë amin edhe ty gjithashtu. Nuk të kap ty duaja në këtë rast se s'je beqar. Se ti je tu u lut për një që është beqar, thua Allah martoje vëlla filonin, se ai është beqar. Melajket thonë amin dhe ty gjithashtu, po ty s'të kap se ti s'je beqar, kështu që rri rahat. Boje duan, nuk ka asnjë lloj problemi. Ti mos u lut për ndonjë që është Ka pas një debat të madh kohët e fundit lidhje me mishin e kazazit, që u bë edhe emision televizor etj etj. Në bazë të inspektimit që kanë bërë ata vëllezërit tanë hoxhallarë, të cilët kanë edhe atë të drejtën e licencimit me hallall, nuk rezulton që të ketë problematika. Nuk rezulton që të ketë problematika, kanë shkuar vëllezërit, kanë bërë një kontroll etj etj. Ndërsa rasti në fjalë, me çfarë na thanë ata vëllezërit, ata shumë shpejt do të dalin edhe me një deklaratë për këtë çështje, ata që kanë certifikuar si fillim dhe e certifikojnë vit për vit, kanë thonë që është një çështje që kanë i kanë bërë nder dikujt që ka pas për për të si me thonë për të çuar një sasi mishi në një vend ku si me thonë si thonë kështu ë Po, edhe kaq kanë bërë një nder me fjalë, por nuk ka lidhje fare me me procedurat dhe se çdo gjë është ok, domethënë. Të paktën flas për një takim që pata me një nga hoxhallarët, i cili është pjesë e komisionit të certifikimit. Kështu që rrini të qetë. Që të quhet hallall personi që e ther duhet të jetë musliman apo duhet të jetë musliman dhe që fal namazin? Që të quhet mishi hallall, për sa i përket therësit, se ka dhe kushte të tjera, nuk është vetëm therësi, po një nga kushtet është therësi. Therësi duhet të jetë musliman ose i krishterë ose hebre. Nëse është musliman, mishi i tij është hallall. S'ka lidhje me namazin, me agjërimin, me haxhin. Është musliman, mishi i tij është hallall. Unë e kam thonë gjithmonë, nuk ekziston në Islam termi musliman që falet, musliman që s'falet. Njeriu është musliman ose s'është musliman. Pra mund të jetë njeriu musliman edhe pa namaz, sepse agjëron Ramazanin, sepse jep zekatin, sepse ka shku në haxh ose ka shku në umre. Çfarë është ai që ka shku në umre? Qafir? Po të ishte qafir pse do të shkonte në umre? Ka shku në haxh burri, po s'fal për shembull, për shembull. Po të ishte qafir, do të shkonte në haxh. Agjëron Ramazanin, të ishte qafir, agjëron qafir Ramazanin? S'agjëron qafir Ramazanin. Kështu që nëse është musliman, mishi i tij është hallall. A është haram heqja e rrudhave në fytyrë me botox? S'ka problem, fetarisht nuk përbën asnjë lloj problemi. Nëse lyen kokën, pra flokët me vaj për trajtim flokësh dhe për forcimin e tyre, ka ndonjë problem për abdesin sepse nga që është dhe koka me. E lyer me vaj nuk ka asnjë lloj problemi. Sepse kur fërkohet nuk është kusht ta thithi floku. Thjesht fërkohet edhe mbaroi historia, nuk ka lidhje me depërtoi deri në 0,00 për qind të flokut apo e thithi apo nuk e thithi. S'ka lidhje fare, thjesht fërkohet edhe kaq. Argumenti për këtë që thashë unë, ku është argumenti për këtë që thashë unë? Kush e gjen argumentin, ka një dhuratë të fortë fare. Ka librin Zadul Mead dhuratë. Kush e gjen argumentin për këtë që thashë unë? Pa duhet duhet një njeri të flasë qartë, ngre dorën edhe fla. Jo s'du kështu. Po Ilir. Po mirë, ajo është vetëm një pjesë. Jo, du argument më të saktë, më të qartë. Mund të jetë kjo deri diku, po s'është. Shpejt, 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 shpejt se koha mbaroi. Iliri e dha një sinjal të fortë, e hapi një derë, po. Hë. E ke parasysh ato ora, sekondat e fundit. Mbaroi koha. Argument për këtë është fërkimi mbi çallmë. A njihet në islam fërkimi mbi çallmë? Ku është floku kur fërkon mbi çallmë robi? Ku është floku? Poshtë çallmës. A e prek ujti? S'e prek ujti fare. E jo më kur është me vaj. Për këtë arsye është një pyetje që mund të më jetë bërë 1248 herë nga motrat muslimane floku me kreatin, floku me kreatin. Ora i them unë po, vjen pyetja tjetër nga një rast tjetër. Floku me lejohet, më lejohet, edhe floku me kreatin lejohet, nuk ka asnjë lloj problemi. Ja. E di që s'e kap se është një çikë e errët, po s'ka problem. Ë? Hiç hiç. Si ça thotë? Nëse ti e thua 5 herë këtë, hajde, ça është kjo? Bismillah. Inna a'tajnake el keuther wa salli, a Kurani është fesalli, ky e ka bo wa salli, pra edhe Kuranin e ka shkrujt gabim. Wa salli thot Ala Muhammedin inne shanieke kufuven ehad. Allahu do ta hek gjitha gjynahet, një, do të ketë një shtëpi në xhenet, dy, dhe Allahu do ta shpërblejë me një gjë të vlefshme shumë. As arabisht, as shqip, as latinisht, as xhahilisht, as o Zot i madh, o Zot. S'ka, nuk ka, nuk ka kush i arreston këta njerëz për Zotin. Inshallah më jepet mu mundësia. Ja tjetri çfarë thotë. Shife po kjo. Mos e kalo thotë, mos e kalo pa naloje tak, hë? Nëse thu 7 herë këtë dua do të vjen një lajm i mirë. Dhe Allahu do të shpërblej me një gjë shumë të mirë ditën e sekret, s'ta tregoj. Dhe Allahu do të shpërblej me një gjë shumë të mirë ditën e gjykimit. Hajë. Allahumme salli ala Muhammedin wa ilahi. Ilahi. Ilahi me dajre apo pa dajre? Wa ilahi Muhammedin wa lillahi Muhammedin. Ore, pash Zotin e madh, pash Zotin, mos e merrni fenë nga çdo gjë që ju del përpara. Pash Zotin, se vallahi bilaj problem shumë i madh. Kam ardhur në Kosovë për pushim dhe më ka ik ikindia dhe sot nuk e kam fal amo veç ikindin. Dhe një i afërm më tha që ikindin që të ka ik sot mund ta falësh nesër. Që e ka myfti ky i afërmja, që ka për ta vu myfti. E i zoti më. Edhe pse je i ardhur me pushime, namazi duhet fal rregullisht. Nëse ti vjen në shpinë tënde, pra në qytetin që ti ke shpinë tënde, s'ke asnjë lloj tolerance. S'quhesh më udhëtar se ke shpia jote. Kështu që kujdes, kujdes. Këtë namaz ti fale, po nuk është e lirë kjo punë, se po s'e fale sot, fal nesër, s'ka, nuk nuk ka kështu në Islam. Ama se s'ka gjë, e fal më vonë. Nuk ka vëlla. Inna salate kanat alel mu'minina kitaben mawquta. Namazi është bërë obligim për besimtarët në kohë të përcaktuar. Mbaroi historia, nuk është a e bëj falin darkë të gjitha, pse mu lodh robi? Nëse ndonjëherë flokët na dalin nga shamia gjatë namazit gabimisht, a duhet ta përsërisim namazin? Jo. S'ka gjë, gabim, s'ka problem. Po diskutoj me motrat muslimane si duhet me ra në sexhde me duar apo me gjunjë. Të dyja janë të sakta. Ka dy mendime, një mendim thotë me duar, një mendim thotë me gjunjë. Unë për vete jam tek mendimi me duar, po ka dhe një mendim tjetër. Kështu që nuk nuk është një çështje, domethënë shumë shumë e, e, intolerante, ka tolerant, tolerancë, domethënë, më e mira është me duar, po nëse njeriu bjer me gjunjë se nuk është mësu ose ka peshë, ka peshë të rëndë etj, nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht. A janë të sakta këto se më dolën në Instagram? Ky që e ka me emër Hoxhë, S etj etj. Hajt. Po ja bëjmë edhe hallall këtë herë këtij, që e ka i shparshmi. Që e ka i shparshmi, kështu që ky SH-ja është hera e dytë që po ja bëjmë hallall. Po na doli dhe herë të tretë, edhe herën e tretë do ja bëjmë hallall, pastaj do ta përmendim me emër do ta diskreditojmë. Cilat sure janë dhe ë cila sure ka cilat përfitime? Sa e bukur e ke parasysh me me ta kput zemrën, e ke parasysh? Cila sure ka cilat përfitime? Pra e gjen dot? Hajë. Për të arritur te i dashuri, surja Duha. Mashtrim. Gënjeshtra e parë. Për sy të keq, surja Kalem, dy ajetet e fundit. Përdoret, e saktë. Për një foshnjë që nuk fle, surja Nebe. Mashtrim. Për probleme psikologjike, hajde, bismillah. Surja Ra'd, mashtrim. Për bashkëshortë të padurueshëm, Surja Bekare, mashtrim. Për hapjen e punëve, Surja Hadid, Hadid do thotë hekuri. Tak, lexo hekurin, tak, hekuri hap. Mashtrim. Për lindje të lehtë, gratë që shkojnë në maternitet, Surja El Inshikak, mashtrim. Për pasuri, Surja Wakia, Mashtrim. Hadith i dobët. Për vesvese, surja Nur. Mashtrim, jo e saktë. Për bamirësi, surja Asr. Mashtrim, jo e saktë. Kështu që kolegu im i dashur SH edhe një, edhe një do ta falim, po boni kështu muhabetesh. Pastaj do të mëshojmë vlla më keq se ja bom atyne që i di vetë. Xhaxhai më ka besuar një sekret të tijin, mirëpo burri im ka filluar ta kuptojë dhe më thotë nuk është normale që burri dhe gruaja të kenë sekrete mes njëri tjetrit dhe mërzitet për këtë gjë. Unë kam lexuar që nuk lejohet të diskutohet as me burrin sekreti që të besohet. Por nuk jam e sigurt, prandaj dhe po të pyes. Burrë manipulator quhet ky. Burrë man, që manipulon në emër të fesë. Qoftë se ne jena burrë e gru, si ke sekret, më trego. Ky është manipulator, pra mashtrus pozitiv. Mashtrus i bardhë. Ke ngju te rrena e bardhë, gënjeshtra e bardhë, dhe ky burri që e ka Mashtrus pozitiv. Se jena burrë e gru si bajnë sekrete. Se s'lejohet në islam me pas sekrete burri me gru. Ky i mençmi. Myftiu. A duhet të kem abdes për t'u penduar? Jo, vetëm pendohu, aman edhe xhunub me qenë, pendohu, s'ka problem. Cilën dua t'ja bëj fëmijës kur të më lind? Sepse duhet me ja lan edhe emnin. S'ka asi dua vlla. Thuj Baftjar e mbaroi historia për shembull. Emin. Ahmed. Amr. Jelid. Juled. E të tjera emra të bukur që mund të gjesh, domethënë ka sa dush, s'ka dua para se me i vu emrin. Në kohën tonë kanë pas qenë bo pallagonjat. Ka arrit ndonjë pallagonjat, kush është Shqipnia mesme këtu? S'kam asnjë të moshës tim, vetëm unë që kam, unë edhe Hamzaj, që kemi më të vjetrit. Ne kam pas i kështu pallagonjat, mblidheshin ditë, nuk e di se kush ditë ka qenë, e bëshin një tup, tip omëlsine, edhe i futshin, bëshin me topa, edhe i futshin një lek njërës, kujt, e të hongër ato, kujt i binte ajo me lekun, Kishte drejt me i vu emrin. Pallakojat. Po, ja thojshin ato që thuj këtë emër, se s'kishte ashtu. Edhe ai tak, të hë. Po ato e kishin marrë vesh emrin gjithë përpara, më gjasme ai që era leku. Mashtrus pozitiv. Edhe ja veshin emrin pastaj kështu. Nuk ka dua speciale përpara se t'i vehet emri fëmijës. Nuk ka ndonjë dua, nuk ekziston. Kam me udhëtu, pra do të udhëtoj dy ditë me bus, pra me autobus. Po si të falem dhe si bëhet për abdesin? Autobusi zakonisht kur udhëton dy ditë nuk udhëton dy ditë pa ndaluar. Çdo katër orë, pesë orë ndalon, kështu që ke kohë edhe me marrë abdes edhe me i bashku namazet. Stresi zero. Një burrë që ka pak njohuri në fenë e bukur islame thotë femra më e mirë në dynja do të vjelli gjak ditën e gjykimit. Mashtrus. Kokrra mashtrusit. Pa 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 pa. Një burrë që ka pak njohuri, e po pak njohuri ky s'paska hiç, ky qeka ky qeka dru fare, ky qeka brryl. A, ni, a e dini fjalën brryl ç'do thot, ç'do thot? A është e vërtetë kjo? Se di, kjo duhet duket Omer se kjo është me të verdhë. Ë, kjo duket. Çfarë thotë këtu? Mos e detyroni thotë gruan tuaj të gatuaj. Po kush të gatuaj? Komshia. Ej zoti më. S'ka kush e arreston për zotin, nuk ka kush i fut në burg. Mos e detyroni gruan tuaj të gatuaj. Po kush të gatuaj? Morim komshijet, morim gratë e lagjes, na gatuaj. Pra janë njerëz manipulator. Këta mund të jenë si tipi asaj feministes. Pse duhet me i ngju burrat? Na kanë përkthyer çfarë ju intereson nga Islami, se Islami etj etj. Çfarë lidhje ka mër zotni? Kjo s'ka lidhje fare. Allahu xhel i ka ndarë detyrat. Po edhe tradita ku jetohet, vendi ku jetohet. Kjo mund të jetë e saktë në një vend ku tradita është që gruaja s'prek gjë me dorë, Se merr shërbëtoren ai nga Filipinet, merr shërbëtoren nga Tajvani, merr shërbëtoren nga Bangladeshi, edhe gruaja rrin gjithë ditën tu tund zinxhirin, tu prit burrin, tu u parfumos e tu u ly e tu u shkru, kur vjen burri selam alejkum alejkum selam, gjitha punët i bën shërbëtorja. Po, është e saktë. Po jo çdo gjë, çdo vend ka kuvendin e vet, çdo vend ka tra... dhe është e bukur në Islam, sepse Islami nuk ka ardhur me largu të gjitha traditat. Vetëm traditat që bien ndesh me Islamin. Argumenti për këtë gjë, sepse këtë fjalën fatkeqësisht e ka thënë një hoxhë që jeton në Amerikë. Pra i përzi me edukatë orientale, tani e në Amerikë që feminizmi ka atë shkallën e vet të forcës dhe të fuqisë, edhe përshtatet ky tipi thotë mos i detyroni gratë tuaj të gatuajnë. Po mirë më vëlla, nëse gruaja nuk gatun, burri s'di me gatu, çfarë do të bëjmë? Shkojmë blejmë djathë ke Hamzai, hajmë bukë me djathë. Kupton ti? Kupton ti çfarë bëhet apo jo? Ata do argument për shembull person, thotë jo, unë dua argument, ta japun argumentin. Fatimja goca e kujt ishte? Bija e kujt ishte? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Vjen një ditë tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë o pejgamberi i Zotit. Ju ke dhënë gjithë njerëzve plaçkë lufte dhe robër lufte dhe shërbëtor. Përveç meje vdiqa, me po e them kështu shqip pra, po e përshtas, vdiqa nga durt. Pse? Lante, pastronte, gatunte. Pejgamberi sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha në darkë të flasim. Nëse u harru si muhabet shkon pejgamberi sa në darkë dhe i gjen shtrirë të dy, Aliun radhiyallahu anha dhe Fatimen. Thot Fatime, çfarë kërkove ti? Gjoje. Tha pejgamberi i Zotit, o ba, si me thon, thash që na duhet dikush të na siç i dhe të gjithëve, më meritor jam unë vajza jote. I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Unë do të tregoj diçka që është më mirë për ty se me pas shërbetore në shtëpi. Hë, tha Utba. Tha thuj para gjumit 33 herë subhanallah, 33 herë elhamdulillah, 34 herë Allahu ekber. Edhe iku. Argumenti tjetër, tha po kthehej Esmaja me i deng hurma në qafë edhe kishte edhe po ecte mes të vapës. Tani kush ishte kjo? Esmaja, çfarë gjinie është? Femërore. Me i deng hurma në qafë. Në rregull? Mes vapës. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po vinte. Kur iu afru pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, menoi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që t'i thotë hyp në kalë ose në deve hyp, domethënë se po u lodhte. Po prap e la. Edhe vazhdoi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e përshëndeti, si me thonë dhe vazhdoi. Edhe i thot pastaj në darkë Zubejrit, e takoi, i thot kështu kështu thot, tash desha ta marr tha, po e la, e vërtet merak. Tha pejgamberi i Zotit, po unë s'kam merak këtë se ti je pejgamberi i Zotit. Pra, ajo që mua më intereson nga historia, cila është? Çfarë po bonte kjo gruaja? Ishte në punë. Kështu që këta njerëz që duan të na japin Islamin, që edhe duket bukur, edhe duket modern, edhe të pëlqehet, e duartrokitet. Jo mër zotni, Islami është Islami vetë, nuk ka nevojë. Islami nuk ka nevojë as me zbukuru, as me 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 përshtat, nuk ka nevojë sepse i ka të gjithë komponentët brenda për të rregulluar, për të përmirësuar, për të për të sfiduar. Nuk është kjo punë klikimesh, nuk është kjo punë duartrokitjesh. Islami thot jeto me traditën ku jetohet, ku gatuajnë gratë, gatuajnë gratë, mbaroi historia, kaq. Ku lajnë dhe pastrojnë gratë, lajnë dhe pastrojnë gratë, mbaroi historia. Nuk ka ardhur Islami me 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 bo shpikje. Aty ku gjërat janë të ngritura dhe funksionojnë. Ky për shembull që thotë mos e detyroni, hoxha amerikan, anglez, çfarë është? Ky për shembull si ja bën për vete për shembull? Ky mund të jetë shumë mirë ekonomikisht edhe ky mund të ketë 5-6 që i pastrojnë, i gatuajnë, i bëjnë, është në rregull ky me duar në xhepa. Po muslimanët e tjerë atje çfarë bëjnë? Po konfliktet që lindin prej kësaj fjale e debatet e problemet. Prandaj njeriu domethënë që jep fe, një, duhet ta di mirë fenë, dy, duhet të jetë i logjikshëm, duhet të jetë i pjekur dhe duhet të jetojë me këmbë në tokë. Na mytën këta njerëz, na mytën janë shtu shumë. Kam qenë e fejuar dhe u ndam, më humbi fejesa, tani më thonë që më është mbyllur fati. Mashtrim, gënjeshtër, mos e vrit mendjen fare, hiç. Vazhdo se je në rregull. Ka vajt koha? Okej. Okay. Hajr, inshallah. Atëherë pyetja e fundit për sot. Kena një familjar që nuk, nuk po mundem me pas fëmijë. Kanë provu në çdo mënyrë, e fundit që ka qenë s'ka pas asnjë shpresë për m'u bo më prindër. Kushtet i kam për me ju pagu me shku me bo me spermë në bankë. Mirëpo kam lexuar që kjo është haram. Mirëpo ata të dy e kanë pranuar këtë gjë. A lejohet që t'u jap paret? Jo, se është haram. Nuk lejohet në Islam që të bëhet kjo gjë me spermë të huaj. Nuk lejohet as me vezore të huaj, as me spermë të huaj, as me surrogati. Nuk lejohet në Islam. Po s'e pat shkrujt zoti me pas fëmijë s'e ka shkrujt zoti me arsye. Ti bëj sebepet, bëj shkaqet in vitro e ku dëgjon e ti të gjitha bëj, s'e ka shkrujt zoti me pas. Ue jexh'alu men jeshau akima. E kë do zoti e len steril, e ka shkrujt zoti vlla sprovë. Kështu që këto muhabetet merr vezoren e tjetrit, merr spermën e tjetrit e ku dëgjon, këto janë haram në sheriat. Sepse Arsyeja që feja islame e ndaloi zinanë, cila është? Ndërhyrja në gjenealogji, ndërhyrja në pemën gjenealogjike, për këtë arsye ka ndaluar Islami çfarë? Imoralitetin. Tani nuk është zina, po shko e merr spermën gati. Në fund fare, ai që bën imoralitet çfarë bën? Pra rezultati i njëjtë, po këtu e merr ke doktorin në bankën e spermës, kurse këtu e gje diku, lart ose poshtë. Kështu që nuk lejohet kjo fetarisht. Kur nisem me traget nga Bari për në Durrës dhe hyn koha e sabahut, si ta gjej drejtimin e kiblës? Juglindje. Shif busullën këtu këtë celulari, juglindje edhe falu edhe u zgjidh problemi. Nëse jam në dyshim që dikush ke shtëpia në Shqipëri më ka bërë magji, çfarë duhet të bëj? Asgjë. Dyshimi është prej shejtanit. Mos ia hapni këtë derë vetes për familjarët e juaj se shejtani do t'ju bëjë zbor. Shejtani do të bjerë 10000 argumente që ai ta ka bo magjinë, sa të kesh ti pak dyshime. Kështu që mos e hap këtë derë. Nuk lejohet me dyshu për askënd se të ka bërë magji, përveç se nëse ai e deklaron ose e kap me kamera që është tu ta hudh, tu ta djeg, tu ta fut e tu ta qit. Okej, është muhabet tjetër. Po e pe, tu ta bo magjinë, okej. Po jo dyshim. Më del në ëndër, tha. Po pastaj se të del në ëndër shejtani Shejtani i tha asaj s'ke pesë namaze ke tre. Ja mo magji të ka bo magji s'ka bo. Asaj i tha nga pesë tre. Ti thu Ej zoti i madh.